jam debitor 111 milion lek OSHE-s. Bëhet fjalë për këtë banesën këtu. 21 metra katror, që në fakt unë këtu kam qenë 2010-ën jam larguar. Kush ka jetuar këtu? Juve zoti Arben? Ish bashkëshortja Elvira Kerri, edhe vajza. Zonja Elvira qëndron këtu? Me vajzën, edhe unë dolam nga shtëpia. Para 10 ditësh ti zbulove bombën. Shkoj pranë zyrave të OSHE-s për t'u interesuar për kontratën time. Doli fatura e vitit 2020 me shumën 55 milion lek. Që shpi është kjo, mëse dhe shpi bari me qenë kjo, nuk vje fatura 55 milion lek. Nuk e di, ju kolegët proaktiv të Londrës, na e konfirmoni. Nuk ka qenë i lokali? Absolutisht fare. Në i fur buke? Tec? Ka matë vënesa e kësajt, ka vajtë 111 milion. A i lezu si par ka lezu me 5 shifra se familjar. Kur ka arki i dyti, i ka futët 6 shifrat. Me 6 shifra për i thonë ke 10.000 shë shko në jo. Që se ka qenë 1.090.000 shko, 2.090.000 kilovat. Shtu i ka shkupti? Problemi nuk është gabimi im, sepse faturisët që ka njëre ka ndalë, nuk e ka numru me 5 shifra e ka numru me po. Shifra shorti, o pa e kërkon me dhunë të hapja të tjera jo. A i ka dyur të reflojke. Nëse mua do më afrojët a i person, po të do të bëjmë e dije, unë automatikisht, unë edhe atë që sërsh, do të apoj. Do të sen që ma bori, ma preku. 50 milion që është mërej në thamë. Po. Kështë ndërprej, që kërës është paguar? Është ndërprej energjia. Kështë ndërprej energjia para 8 muesh? E keni shumë gabim. Energjin duhet ja kishte ndërprerë që nuk është paguar. Si shpjegohet që nuk është ndërprerë energjia elektrike deri në sot? Domethënë keni bashkëpunuar me faturistët e OSHE-s. Sa keni paguar? Jam kurioze. Të lutem me dashur. Sa keni paguar? Shkos, të lutem. Ka mundësi të më largosh? Sa keni paguar? Ka mundësi të më largosh? Sa keni paguar? Ka mundësi të më largosh? Sa keni paguar pra? Ka mundësi të më largosh? Sa keni paguar? Mund të largohesh. Sepse njerëzit përfundojnë bukë nëse rilidhin energjinë elektrike. E di logjikën e mbifaturimit. Duke qenë se zoti Arben nuk pranoi që të mbyllte kontratën e emër të vet, juve keni bashkëpunuar me gjithë faturistët që ti shkojmë. Po mosi tash i pa. Duka bashkëmusi, sa më thua ti. Po mos bashkëmusi tash i pa. Jam në punë, jam në punë. Jam në punë. Do të ngres zgupti, do të ngres zgupti gjithë faturistët që kanë bashkëpunuar me ty. Po ngrej më. Do hetoj më tej të gjithë historikun e faturimit, mënyra se si është lexuar ky matës, do shumë shpejt do marrim një vendim mbi çfarë i takon abonentit, pra qasja jon është për një zgjidhje sa më të drejtë të çështjes, qoftë për Arbenin, qoftë edhe për kompaninë tonë, por njëkohësisht edhe të adresojmë edhe problematikën e krijuar për punonjësit, të cilët mund të kenë sjell këtë problematikë. Për pos faturës 111 milion lek, qytetari Arben Jaupi ka peshqesh edhe një denoncim te komisariati 4 për urdhër mbrojtjeje. Po, është e vërtet. Ish bashkëshortja me gjithë vajzën kanë bërë një denoncim pranë komisariatit nr. 4, kanë kërkuar urdhër mbrojtje me pretekstin se janë bezdisur në telefon dhe janë dhunuar psikologjikisht. E vërteta nuk është ashtu, sepse unë kam kërkuar vetëm qelësin e shtëpisë, në praninë e stopit dhe të punëtorëve të OSHE-s. Po mirë, kur pretendohet kjo dhunë psikologjike? Po si mas zonjës edhe vajzës, është bërë një telefonat para një 10-12 ditësh. Po mirë, po linë pyetja, që se këto dy zonjat pas kërkan qënë të dënuara psikologjikisht, pse kam pritur 12 ditë? Kjo ka ndodhur vetëm se unë kam ardhur ke emisioni stop. Kjo një arsye, ndërsa arsyeja nr. 2 ka të bëj me deklaratën e vetë zonjës Elvira Kerri, ish bashkëshortes tuaj. E gjojmë. A i ka dyur të reflojke. Nëse mua do më afrojët a i person, po të do bëjmë e dije, unë automatikisht, unë edhe atë që sërsh, do të apoj, do të sen që më apori, më preku. Pra referuar, kësaj deklarate, nga vetë zonja Elvira Kerri, unë automatikisht, unë edhe atë që sërsh, do të apoj, do të sen që më apori, më preku. Vërteton që ky kallëzim për urdhër mbrojtjeje është i rrem dhe shpresoj që gjyqtarja e cila do të marrë në shqyrtim të rast, të shikojë mirë faktet. Dhe sot jemi ndërtuar gjykatës së shkallës së parë Tiranë bashkë me zotin Arben Jaupi, sepse ty të kanë bërë një kallëzim. Ish bashkëshortja Elvira Kerri ka bërë një kallëzim në polici për një urdhër mbrojtje, në cilën sot rreth orës 12 do të paraqitemi për seancën gjyqësore. Këtë çështje e ka marrë në gjykim Farie Bundo. Dakor, zoti Arben, shkoni drejt gjykatës, ne po i presim këtu jashtë. Por çfarë ka vendosur gjyqtarja Farie Bundo për këtë rast? E! Çandoni. Mas fundi drejtësia dha fjalën e vet. Çdo gjë u hodh poshtë pa asnjë lloj argumenti. Faleminderit, stop. Dakor. Duke qenë se këtë e zgjidhëm, do të zgjidhim atë të madhën tani me OSHE-n. Objektivin kryesor pse erdhe tek stopi?
Stopi është frymarrja. Pra, ky urdhër mbrojtje refuzohet nga gjyqtarja Farje Bundo, pasi pala tjetër, zonja Edlira Kerri, nuk ishte prova të mjaftueshme.